Ditën e djeshme në Shkupu u zhvillua kampionati shtetëror në karate për senior, ku karateisti Gostivaras Berat Jakupi ka zënë vendin e parë në këtë kampionat. Jakupi thotë se kjo fitore ka qenë shumë e rëndësishme, sepse kjo i hap dyert atij për gara tjera që do të pasojnë gjatë vitit 2015 si në nivel republikan, po ashtu edhe në nivele tjera siç është Paris Open 2015, kampionati evropian në Stamboll dhe të tjera. Kjo është një ndër garat kyçe vitit 2015 për shkak se eventualisht humbja ime në këtë kampionat do ishte përfundimi im i vitit 2015, domethënë gara të tjera nuk absolutisht nuk do kisha mundësi për të marrë pjesë, për atë shkak ishte një garë shumë e rëndësishme për mua. Tani kjo më hapi dyert që të marr pjesë në Premier League në Paris, pastaj në kampionat ballkanik dhe në disa turne të tjera para kampionatit evropian, cilat do të mbahet në Stamboll të Turqisë. Dhe normal ishte shumë e vështirë për shkak se kundërshtarët e mi më njohin shumë mirë këtu në Maqedoni dhe tim potencialin tim, dhe për atë shkak e kam patjetër të jem non-stop në formë të mirë që ti përsëris suksesit e njëjta në nivel republikan. Deri te fitoria ka ardhur pas tre përballjeve dhe fitoreve të një pasnjëshme. Në finalen e madhe për kundërshtar Berati ka pasur garuesin me përvoj Simon Antić. Karateisti Gostivaras thotë se gjatë gjithkohës kontrolli dhe dominimi kanë qenë në anën e tij, kështu që edhe fitoria po medalja art ka ardhur me plot merit. Po kisha tre lufte dhe në finale kisha garuesin me shumë përvoj Simon Antić, të cilën isha dominant gjatë gjithë luftës, dhe normal që fitoria erdhi me medalja në duart e mia me një merit të madhe. Një ndër ëndrat e Beratit si vjetër që triumfoi në lojrat olimpike europiane, të cilat do të mbahen për herë të parë në Baku gjatë muajit qershor 2015. Normal që është kampionati europian e cila do mbahet në Stamboll. Dhe qëllimi i dytë është që të fitoj njërën nga medaljet në këtë kampionat dhe të kualifikohem në lojrat olimpike europiane, cilët do të mbahen në Baku të Azerbejxhanit. Shpresoj dhe do e imja është që të jap maksimumin gjatë gjithë këtyre garave dhe të tregoj më të mirën, dhe mendimin e Zotit shpresoj që të kthehem nga këto kampionate të paktën me njërën nga medaljet. Ndryshe, Berat Jakupi në vitin që lan pas ka shkëlqyer duke e fituar titullin e kampionit Evropës për junior në Portugali, si dhe duke fituar vendin e parë në karate Premier League, pastaj vendin e parë në kampionatin ballkanik në Ohor për senior dhe vendin e parë në garat ekipore, gjithashtu në kampionatin ballkanik në Ohor. Në ndërkohë, shumë pak ka munguar që ai të fitojë edhe medaljen nga kampionati botëror në Gjermani. Jakupi thotë se ndjehet i lumtur me të arriturat në vitin që iku dhe pret që edhe në vitin 2015 të arrijë suksese, sidomos triumfojë në kampionatin botëror në kategorinë e seniorëve.